Shqipëria përpara luftës ishte kjo. Një copës e perandorisë otomane që nuk pati së paku fatin e Turqisë, të cilën Mustafa Qemali e futi në shekullin e 20 duke i dhënë një shkenjë prapanicave. Këto pamje duket sikur vijnë nga një shekull tjetër, nga një tjetër kontinent. Ky ishte fshati shqiptar para lufte. Për të mos vdekur nga uria, njerëzit mërgonin në masë. Pendant la guerre de libération nationale, la femme albanaise a participé à la lutte armée, côte à côte avec les hommes. Në vitin 1945, Shqipëria çlirohet e vetme, pa ndihmën e fuqive të huaja. Në 5 vite luftë, ajo krijoi një ushtri dhe një udhëheqës me staturë ndërkombëtare, Enver Hoxha. Uzina, diga, fabrika tekstile, derisa shqiptarët arritën të mos jenë më një vend i pazhvilluar mesjetar. Aujourd'hui, la femme albanaise occupe une place plus importante, non seulement, comme je l'ai déjà dit, dans la production, mais aussi dans des postes de haute responsabilité, dans la recherche scientifique, partout. Elle constitue 50% des élus dans les différents organes du pays. À l'Assemblée populaire, 32% des députés sont des femmes, ainsi que 31% des membres de la Cour suprême. Derrière nos moissonneuses-batteuses, nous envoyons des glaneuses, car pas un seul épi ne doit être perdu. C'est avec des principes de ce genre que cette année, lors du 7e congrès de notre parti, le camarade Enver Hoxha a pu officiellement annoncer que pour la première fois dans toute notre histoire, notre production de céréales panifiables avait dépassé nos besoins. Pati marrë rrugët e mërgimit dhe të kurbetit dhe kur se pati ngopur barkun me bukë. Në Shqipëri traktoristët janë nga njerëzit më të paguar. Ata marrin 800 lekë në muaj. Kooperativistët që sikurse e tham kanë disa të mira në natyrë, marrin deri në 600 lekë, ndërsa punëtorët e fermës marrin eksaktësisht sa ata të uzinave, 800 lekë. Në të vërtetë, kjo s'do të thotë ndonjë gjë të madhe, sepse çmimet në Shqipëri nuk kanë lëvizur prej 20 vjetësh. Diferenca e pagave është më e vogla në botë, nga 600 lekë më e vogla deri në 1000 lekë për drejtuesit e ndërmarrjeve. Për më tepër, shqiptarët nuk paguajnë asnjë taksë. Në njëjtën kohë, partia mobilizonte njerëzit në qytet në aksionet e ashtu quajtura me goditje të përqendruar për rindërtimin e vendit. Me mira kilometra rrugë hekurudhore, linja telefonike dhe elektrike si dhe qindra ura u ndërtuan. Ashtu si populli kinez,
Asaj shqiptar nuk I shpëtoi dot këtyre punimeve që quheshin vullnetare. Fal sakrificave të mëdha individuale, kjo punë e madhe kolektive dha rezultatet e saj. Me kazma dhe që kanë, varfëria ekstreme po largohej nga vendi. Në fshat gjithçka që mund të ecte, ju ngjit maleve dhe kodrave, për hapjen e tokave të reja, duke hapur taraca me një pum prej milingonash. Kolektivizimi I bujqësisë në vendin tonë. La première coopérative agricole fut créée le 11 novembre 1946. Ne croyez pas que les paysans étaient forcés d'y adhérer. Ceux qui voulaient demeurer indépendants pouvaient le rester. Car le parti tenait à s'imposer, non par la contrainte, mais par l'exemple. Il nous a fallu plus de 20 ans pour convaincre la totalité de la paysannerie à se coopérativiser. L'édification des premières fermes d'État dans les années 50 nous a permis de démontrer de façon concrète la supériorité de la propriété socialiste sur la propriété individuelle. Këto ferma shtetërore nuk janë ngritur mbi prona që ekzistonin më parë, por mbi hektar të tërë tokash moçalore të cilat u dhanë dhe u pasuruan. U përdorën të gjitha mjetet, nga më modernet deri tek më të thjeshtat. Partia donte që detyrimisht të gjithë të ishin të përfshirë në kantierin e madh të tharjes së kënetave, ashtu si për ndërtimin e rrugëve, urave, hekurudhave, gjimnazist, punëtor, ushtar, të gjithu mobilizuan. Dhe çdo inaugurim konsiderohej atëherë nga Enver Hoxha si një fitore e madhe socialiste.